Nëshën solidariteti me qytetarët e prekur nga tërmeti në Shqipëri, grupi tifozve të klubit futbolistik Drita Intelektualet janë mobilizuar para teatrit të qytetit në Gjilan për të grumbulluar ndihma në veshmbatje, ndihma financiare e të tjera. Jemi mobilizu për të ndihmuar familjet në Shqipëri. Ata më shumë dhe kanë nevoj nga informatat tona që i mërëm tash të kote fundit, kanë nevoj më shumë dhe për gjera ushqimore, për ujë, për qumsht, për batanie, andaj të mobilizojmë të gjithë që të këto kërkesa të plotësojmë. Si që është mësuar, ky aksion solidar do të vazhdoj deri në ora 20, me që rast ndihmat e grumbullora do të nisen drejt destinacionit të paraparë. Që është një mobilizim i të gjithë qytetarëve dhe jemi shumë të gëzuar që kemi mundë për një kohë sa të shkurt me arritë këto produkte që i kam pru gjëra ushqimore, kam pru tesha, kam pru edhe mjete financiare plot veta dhe me besoj që deri në ora 8 mbrëmjes do të ketë shumë ndihmë nga ana jonë. Solidariteti i tifo grupit intelektualet është përshëndetur nga qytetarë të shumtë, të cilët nuk kanë hezituar të ndihmojnë.